Pasojat që pandemia la në aktivitetet ekonomike u reflektuan dhe në tregun e punës. Numri të papunëve në Shqipëri u rrit me 0.2%, vitin që lam pas në krahasim me paraardhësin. Instituti I Statistikave ka publikuar raportin për 2020-ën dhe shkalla e papunësisë për popullsinë mbi 15 vjeç rezulton 11.7%. Të papunë në vendin tonë janë 164.613 persona, ndërsa të punësuar rreth 1.200.000 vetë. Me shkujt duket se kanë pasur më të lehtë gjetjen në një punë se sa femrat. Shkalla e papunësisë tek ta është 0.4% më e ulët. Numrin më të madh të punësuarve në vend e zënë moshat nga 25 deri në 54 vjeç, ndërsa sektorët që kanë përqindjen më të lartë janë shërbime dhe bujqësia. Në të dhënat e Institutit të Statistikave bie në sy se 46.1% janë të punësuar me pagë, 33.3% janë të vetëpunësuar, ndërsa 20.6% janë punëtor pa pagesë në biznesin e familjes. Gjirokastra dhe Korça rendite ndërqarqet me shkallën më të lartë të punësimit, ndërsa Dibra dhe Lezhë ka nivelin më të lartë të papunësisë. Në vitin 2020, Instat thot gjithashtu se është rritur dhe paga mesatare bruto. Një I punësuar në Shqipëri paguhet mesatarisht 53.662 lek, ose 2.4% më shumë se në vitin 2019.